ne fatkeqësisht ndodhemi para faktit që po luhet me një letër të gabuar. Cila është kjo letër? Letra e gabuar është letra e shfaqjes së Turqisë vetëm si mishërim dhe si projektim i Erdoganit dhe interesave të tij në Shqipëri dhe në Ballkan. Dhe nuk është vetëm Shqipëria, se këtu vërtet do folim për Shqipërinë, po jemi Shqipëri, Kosovë dhe mbi gjithë Maqedoni. Dhe mbi gjitha. Kjo ishte arsyeja pse ftuam shqiptarët e Maqedonisë. Shqiptarët e Maqedonisë, të cilët po identifikohen në mënyrë krejtësisht të gabuar prej kohësh si përkatësi vetëm dhe ekskluzive një feje caktuar dhe të cilët për hir të kësaj janë etiketuar pikërisht dhe është përdorur nga retorika e politikës së jashtme maqedonase dhe sidomos nga retorika gjatë kohës së luftës në Siri, duke etiketuar shqiptarët si diçka që nuk janë. Si diçka që nuk i përket fare dhe duke i identifikuar ata me ekstremizmin. Dhe e njëjta gjë është bërë edhe në Kosovë, nga element të caktuar të politikës së jashtme serbe.